Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku. Sot do të njihemi me shkronjën O të alfabetit të gjuhës shqipe. O e madhe e shtypit dhe O e vogël e shtypit. Shkronja O futet në grupin e zanoreve. Pra është zanore. Ja, tek-tek, çfarë shohim? Një fjalë që fillon me shkronjën O nga figura, cila fjalë është? Pra ora. Le të mendojmë së bashku me mësuesin të gjejmë fjalë që fillojnë ose mbarojnë me shkronjën O. Kishim fjalën pra ora, obor, që fillon me shkronjën O, por e ka dhe në trup, pra shkronjën O. Motor, e ka në trup shkronjën O. Shkoll, përsëri, ka shkronjën O në trup. Limon, e kështu me radhë mund të mendojmë të gjejmë fjalë të cilat fillojnë ose kanë në trupin e tyre pra shkronjën O. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesin fjalit që kemi edhe këtu si për figurës tek teksti. Ora është 8 e mëngjesit. Olsi po shkon në shkollë me këmbë. Olsi po shkon në shkollë me këmbë. Oresti është në shitore. Ai po blen fletore. Doktor Oltioni po shkon në punë me motor. Njomza dhe mami po shkojnë në kopsht me autobus. Ola po vrapon. Tani semafori është portokalli. Polici ndalon makinën. Shitore. Autobus. Orë. Motor. Olsi. Balkon. Trotuar. Ola. Ormiri. Polic. Semafor. Shumë bukur. Le të përsërisim së bashku me mësuesin fjalit dhe fjalët që dëgjuam. Ora është 8 e mëngjesit. Olsi po shkon në shkollë me këmbë. Oresti është në shitore. Ai po blen fletore. Doktor Oltioni po shkon në punë me motor. Njomza dhe mami po shkojnë në kopsht me autobus. Ola po vrapon. Tani semafori është portokalli. Polici ndalon makinën. Dhe fjalët që kemi dhe me etiketë tek figura tek teksti, shitore, ja ku e kemi në tregojnë dhe figurat, fjala shitore, pra dyqan, dyqan që shetin produkte e madhura të ndryshme, autobus, ja ku e kemi dhe këtu tek figura, or, balkon, motor, ja ku e kemi motorin, olsi, omiri, trotuar, olta, polic, ja shofim dhe policin, dhe semafor. E të gjejmë së bashku me mësuesen, fjalë të cilat kanë, fillojnë me shkronjën O, ose kanë në trupin e tyre shkronjën O, të fjalit dhe fjalët që sa po lexua. Ora, olsi, po, shkon, shkollë, oresti, shitore, po, përsëri, fletore, Oltioni, po, shkon, motor, njomza, përsëri kemi fjallën po, kopsht, autobus, ola, vrapon, semafori, portokalli, polici dhe fjallën ndalon. Dhe i kemi dhe tek fjallët pra që kemi etiket, shitore, trotuar, ola, autobus, or, motor, olsi, omiri, balkon, polic me fjalën semafor. Tek ushtrimi 1, mësuesja po lexon fjalët që kemi te teksti, ndërkohë që i lexoj, ju gjeni dhe rrethoni shkronjën O dhe plotësoni tek teksti, pra numëroni sa shkronja O të madhe të shtypit dhe O të vogël të shtypit, do të gjeni tek fjalët pra që do të lexojmë. Orë, pra e kemi të rrethuar shkronjën O, ola, orar, balkon, obor, autobus, oqean, trotuar, motor, polic, olsi dhe shitore. Çfarë vëmë vrejtë e fjallët që lexojmë mësuesja? Fjalla ola dhe fjalla olsi janë me shkronjë të madhe,
Sepse, kemi thonë, emrat e njerëzve pra e shkruajnë me shkronjë të madhe, pra Ola dhe Olsi janë emra njerëzish. Tek ushtrimi 2, duke plotësuar shkronjën O, gjejnë dhe lexojnë fjalët poshtë figurave. Orë, shkollë, na ndihmojnë dhe figurat, kosh dhe portokall. Shumë bukur. Tek ushtrimi 3, përsëri duke plotësuar pra shkronjën O, lexojnë fjalët që formohen Ola, Olsi, shkoj, vrapoj, shitore, fletore, semafor, polic dhe fjala doktor. Fjalën Ola dhe Olsi, si mendoni, me çfarë shkronjë O do ta plotësojmë? Me shkronjën O të madhe të shtypit apo me shkronjën O të vogël? Do ta plotësojmë me shkronjën O të madhe të shtypit. Pse? Sepse Ola dhe Olsi janë emra njerëzish, pra duhet të plotësojmë me shkronjën O të madhe të shtypit. Kurse fjalët e tjera që tham shkoj, vrapoj e merat, do t'i plotësojmë me shkronjën e vogël të shtypit. Sot tek pjesa gramatik, do të ushtrohemi të bëjmë pyetje me për emrin pyetës që ne kemi bërë dhe tek shkronjat e tjera çfarë, por për para do ketë edhe këtë fjallën e vogël me. Pra, do të ushtrohemi të bëjmë pyetje me çfarë. Ne të shohim mësuesen, kur e përdorim, pra kur bëjmë pyetje, pra me fjallën me çfarë, pra ku përpara për emrit pyetës fjallën çfarë vendosim dhe këtë fjallën e vogël me, mësuesja po i lexon dhe më pas do të diskutojmë së bashku. Me çfarë shkon në punë doktor Oltjoni? Doktor Oltjoni shkon në punë me motor. Me çfarë shkon ti në shkollë? Unë shkoj me këmbë. Pra, çfarë vëmre? Ku e kemi dhe me ngjyrë të kuqe. Kur pyesim pra me këtë fjallën e vogël përpara premrit pyetë çfarë, me çfarë? Kur ne duam të dim me çfarë mjeti udhëtojmë, pra mënyrën se si udhëtojmë. Le të ushtrohemi edhe ne të bëjmë pyetje me çfarë, do të kthejmë përgjigje duke krijuar pra dhe dialog të thjeshtë. Me çfarë shkon mami në punë? Mami shkon në punë me, nga figura, me makinë. Me çfarë shkon ti në shkollë? Unë shkoj në shkollë me autobus. Unë shkoj në shkollë me këmbë. Pra, edhe njëherë, bëjmë pyetje me çfarë, kur duam të dim se me çfarë udhëtoj unë, me çfarë udhëton ti, ai, ajo, pra mënyrën, mjetin me çfarë udhëtoj. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen vjershën që kemi për orën, një fjalë pra që fillon me shkronjën O, dhe më pas e lexojmë së bashku me mësuesen. Punon ora mbi xhak. Tik-tak, tik-tak, shkon akrepi pak nga pak. Tik-tak, ngrehu, lahu edhe krihu. Tik-tak, vishu, mbathu edhe nisu. Shkon në shkollë të mësosh, shokët të takosh. A ju pëlqeu vjersha për orën? Ja të lexojmë së bashku me mësuesen. Tik-tak, tik-tak, punon ora mbi oxhak. Tik-tak, tik-tak, shkon akrepi pak nga pak. Tik-tak ngrihu, lahu dhe krihu. Tik-tak vishu, mbathu dhe nisu. Shkon në shkollë të mësosh, shokët ti takosh. Pra, edhe ju mund të ta dëgjoni tek libri digital, ta lexoni dhe ta mësoni vjershën përmendësh. Pra, le të kujtojmë së bashku sot çfarë mësuam. Ne u njohëm, pra mësuam shkronjën O të alfabetit të gjuhës shqipe, fjalë fjallën ora dhe fjallët të tira që gjetëm që fillojnë ose ka në trupin e tyre, pra shkronjën O, thamë që shkronja O futet në grupin e zanoreve, pra është zanore, mësuam dhe shumë fjallët të tira që fillojnë ose ka në trupin e tyre, pra shkronjën O,
plotësuam në fjalët e dhëna duke na ndihmuar dhe figurat tek teksti dhe lexuam fjalët kujdes kur plotësuam pra fjalët e njerëzve që shkruajnë me shkronjë të madhe dhe tek pjesa e gramatikës ne sot ushtruam të bëjmë pyetje pra me çfarë, pra përpara fjalës çfarë që ne kishim mësuar dhe më përpara të pyesim, sot duke vendosur dhe këtë fjalën e vogël me çfarë, pyesim kur duam të dim pra mënyrën mjeti me çfarë, pra si udhëtojmë, me makinë, me autobus, me këmbë, e kështu me tren, e kështu me radhë. Dhe në fund ju do të lexoni dhe do të mësoni përmendësh pra dhe vjershën për orën. Në fund të mësimit, mësuesja do ju thotë dhe një gjë gjëz që ka lidhje me shkronjën që ne mësuam sot. Pas e heshtur numëron, punën askusja mohon. Çfarë është? Ora, pra ora e një fjalë që fillon pra me shkronjën O, siç e pam edhe më parë tek libri. Miru pafshim deri në mësimin e ardhshëm.